Ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinisë Erjon Veliaj në emisionin 5 pyetje nga Baba Ramo ka folur rreth programit të qeverisë si dhe penalitetet që do të ketë për të gjithë ata që përfitojnë ndihmën sociale nga shteti në mënyrë të pamerituar. Të pastrojmë skemën. Është një supermarket erë zonisht e vështirë të pastrosh skemën me 165.000 vet. Dyshimet tona janë që vetëm me një krefje të shpejtë skemës 20% e njerëzve janë abuzues. Pra 1 në 5 vet. Nëse nga kjo krejë parë ne kursejmë 20% nga abuzimet, ajo pastaj është një pjesë që ti jashtë 20% në vlerë absolute sa është? Në 20% në vlerë absolute është diku ke 12 milion euro. Tek 12 milion euro çdo vit doon që kalojnë këtu në që do t'ju arriste. Kjo është bëhet fjalë vetëm për ndihmën ekonomike, jo për aftësinë e kufizuar. Ai ka sqaruar dhe incidentin e ndodhur gjatë vizitës së tij në Luginën e Preshevës. Pala serbe që menaxhon kufin dhe që menaxhon protokollin në të njëjtin orar që unë kisha parashikuar vizitën time të parë tek vendi ku është lapidari, pala serbe pretendonte një takim atë që quhet trupa koordinuese, i cili është një fakt një ekip kontakti i qeverisë serbe që ka edhe staf shqiptar brenda, është një mënyrë për të mbajtur dialogun hapur për çështje që intereson Luginën e Preshevës. Nuk e parajgjykoj punën e tyre, thjesht ishin pjesë e agjendës time në fillim takimeve. Sigurisht që jemi në një situatë që nuk është një situatë e këndshme. Në momentin që flasim ka një ndërprerje të komunikimit. Ministri Veliaj tha se kryeministri Edi Rama do të jetë në një vizitë zyrtare në Beograd dhe në Preshev, pa përcaktuar datë, pasi sipas tij për 2 muajsh po flitet për të. I pyetur sa i takon çështës së lëndëve kimike të Sirisë, Veliaj tha se situata e krijuar tregoi shenja qytetarie si nga kryeministri që dëgjon popullin, ashtu dhe nga qytetarët. Kryeministri nuk u detyrua, thoshte jo. Kryeministri zgjodhi, thoshte jo. Kryeministri nuk tha kur po. Kryeministri tha ne do të konsiderojmë këtë çështje. Kështu që ka thënë kështu që në në shtator ka thënë po në New York. Ka thënë takimet që ka pasur me amerikanët. Do ta konsiderojmë na sillni. Dhe pasi thot po, dhe pasi thot po, thot jo, don detyrohet, don që diçka e ka detyruar. Them që të ndryshoj të drejtë. Them që e njoh relativisht mirë kryeministrin. Dhe ajo që ndodhi besoj ishte një shenjë qytetarie. Themi nga kryeministri, ashtu edhe nga humbëm apo fituam nga kjo jo që i tha Shqipëria. Nuk mund të humbësh diçka që nuk e ke. E nuk është se ne kishim diçka dhe e humbëm. Jemi aty ku ishim.